Përshëndetje, mirëserdhet në ciklin e emisioneve It's My Life. Është emisioni Super Analistat. Me ne sonte janë të gjithë super analistat më të famshëm në Kosovë, ata që japin përgjigje gjithë shkafit, kanë ide për gjithë shka, ju hec fjala për gjithë shka, kanë audiencë, krijojnë mendim, edhe ndikim të populli, e dini më tash janë që sa vite në për televizion, e gjithë ta analista, kur të flasim për tema, do t'i analizon analisti analistave dashi. Dashmi Mroma, përshëndetje. Mroma Valon. Si po ndjerë sonte? Shumë mirë. Je i gatshëm? Shumë i gatshëm. Analistat ne u kanë shtu sot? Po, shumë mirë, po normal, tash familje madhe jena na, s'kena problem. Sonte me ne është Këshniki, Këshnik, përshëndetje. Përshëndetje, Valon. Në të pojnë s'mujtë të marë, baba, s'mujtë ma mirë? Po, ma mirë, ka dorë zote. Po, më vje mirë, po më vje mirë. Për çka je ma ekspert kështu? Masi është teja porç për në kalëzë. Por e tashti prej temave, qëfar tema u kena me pas? Ku një është maj fort? Pa, qëfar do tema besoj që... Qëfar do tema ki përgjigje? Po më vje mirë. Dhe me thonë, kjo është si mjek që ndohen specializant të ndryshëm, kjo mjek i përgjithshëm. I përgjithshëm. I përgjithshëm. Faleminderit. Dan, Dani është në gjeni tënë, prej It's My Love-it. Përshëndetje, Valon. Mjek pediatri i fëmijëve. Përshëndetje për juve, djem, përshëndetje analisti, unë i dashën, dashën Arslani. Analisti analistave, ti analista. Analisti analistave, përshëndetje edhe për ty. Faleminderit, edhe për mua. Sa më vjen mirë. Faleminderit. Për çka je specialist? Specialist. Për specialista. Për specialista? Yeah. Specialist, nuk më i më thon vetit, halo. Edhe pak me këshir me kohën se çka po bëhet tema. Ka pëlqy analiza jote që ke thonë që tash Valoni që ma jam në treshën e ka fliçkaj. Problemi se është... Se një që ke thonë ma në treshën ke thonë e ka fliçkaj. Po, problemi është disa individa atë, ti s'ma i homi, do me thonë. Po? Për mu thjesht me thonë që s'kam vlerë, nuk e di a është mirë a keshë, po thjesht nuk kam muhabet mirë me ta, i kam të caktrim edhe... Se ti s'ki muhabet edhe vlerën së një cakton ti atë? Pa tjetër që po, për sytë e mi. Po? Për sytë e mi unë edhe... Atje mund më shpëthon për sytë e mi, jo me thonë Valoni e ka fli shkrejt ose... Tash, problemi është që atë në TikTok edhe folin gjithë, jo veçon. Se gjithë e kanë ka pak atë eskalimin, a vëdhe në situata është momenti që më njeri me eskalu, se cëllë me qef nuk e pojna. Dhe më thonë, po prandan që ki eskalu, se jo që u kone e mendimi jo të i përshqenar. Pa tjetër që po, ajo është eskalim, ajo është moment. Këtë tamon analist po del. Po dhe e këshirë për shumë, mundet le të... Ato nuk janë individ, por ato janë banor. Po jo më individ. Ata quen, normal quen individ. Që prezentoj gjithë dhe mandej vë mu i me bëndrymja. Kështu që është... A me sësh në është edhe pak puni nati që ki pas me marrë pjesën tretin edhe... Unë e ja uroj gjithve matë mirën aty, se unë e kumë thonë që janë me një emision shumë të mirë mrena, po thjesht nuk din vetën me qitë mirë më publik. Kështu që i shala vazhdojnë mirë edhe e ka një sukses një jetë dhe ja uroj gjithë mirë atë tardëmen. Shqitësja ki pa kur i vjel molat edhe i palën gajbe, It's My Home është e gajbja. Molat janë ata banorë që janë për zgjedhën. Po ndërko, ne i mollë që është e pa pjekun aty, dhe e sa të shqitet, pjeket. Ne e që pak e kalbet, ne e që i ka pas krymin mrena, pipemes, i krymë edhe të tjerat. Ka shumë të kalt. Mrena aty, a? Pa. Kush? Plat. Plat. Që si analiza, s'du në plat, që si analiza kina në mision e politike. Ja, thu, tak. A dhurimi e këzuni. Që, ma të kalt, s'ki? Ju pas ke i notë. Ju, vë... Mirë mëroma i themi... Angelos? Mirë mëroma Valon? Si e? Mirë, Ford, mirë. Po, për ty e kemi marrëve qëfar analisti e? Atëherë? Je prezentuar në kalune, po. Po. Sonte du të flasim pak për It's My Home 3 edhe për daljet e para. E kemi këtu sonte me një edhe daljen e parë, është Emiliano. A është privilegj, apo është fatkeqësi me qenë banori i parë të cilin e nxjerr publiku? Privilegj nuk mund të them që është, po... Qëfse mund është me zo pak më të madh? Po, fatkeqësi nuk mund të them që është... Se mikrofonit të nin edhe me folë me zo më të vogël të arrisin, po musën më arrisin veshën se mu ka plak, nuk të nin. Fatkeqësi për mu nuk është, është ti ka qenë kënaqësi që unë ka marrë pjesë atje në emision dhe faleminderit shumë për ftesën. Për ftesën? Për ftesën që unë këtu. Jam pranu, po këtu. A, atje? Jo, për këtu. Sa atje zbojnë ftesa? Për këtu, jo.
Atje mund vetëm të thonë urno, ki konkurru, të kemi pranu. Si e dart? Valla, e mirë. Si ke kalu mas emisionit parë, këthimi i madhë i dardit? Mirë, Leo Pene kom shëjt. A, ke shëjt? Po, para Atina, analistit, si pe thot madhë, e kom shëjt. S'pi thëm, po, ashtë i madhë. Për ty po, a për në muja. Ja. Jo, dhe për ty është, se tu kështë ke pranu më ullë, që tu me një studio ku s'ky të analizon ty. Në rëj, në aprat punë në rëj me to. Po su në ndrën, su në më konë ty të kisha thirë analist, i analistave këto kështë lu në analist. A, unë e lu kam blu. Se mu ullë në kërri këtina. Më ndështu krejta? Unë e lu kam blu, më sarra. Po dhe se s'po mund me shqit, s'po zez. Se kom si pëjton me shqit, se doshi mas pojë që mi pej për vjeti pas tërmë. Një mëzat e kam pa shqit. Po, a? Po, për muaj shtrajt. Dhe tëra. Ama mani është me fol direkt se sa indirekt. Qërë, na duhem e ditë, Dardi është katunar. Po. Edhe i dënë rotlat e katunit. Po. Jo, në kofshi bektesh e mërë një vesh. Po. Që sini, Dardi me rotla është... Po muj me ditë se Dardi thot e kom shqit. Po njën e kom pos, njëve në kalu me ta që më kalu. Dash nori thot, unë halo e kom. Tash të spodi ku shkujnë e kom shqit ka ju. Po në pëllam më zate kam. Po shka është në spodi, tërse këna kom një tem. Që ku të nëmë këtë teme tash palitit. O, Kresh, ja, më supërzijq, kështu unë kom qef me marrë vesh apo fullet. Kjo e le lio për 3.000 euro, unë e pelo 10 euro, bikin. 10 euro, lio, me 1.000 kilo. A jenë pazarin e gjans? Dyjat. A jenë? Dyjat. A jenë këtu në emision? A ke nisin njove në kalu me qëtë këmë dhe, lio për në kom shqita, shë kam dhe në bikin. Këtu jenë emision, nuk jenë pazarin e gjans. Po, ma zdi se pazarin e gjans, jam. A thu? Po, valla. Dronë dhe është ta mund Atëherë, shpejt, vetë, alo, shumë e fortë, sepse a ishiste roba deri dje, po unë po kuptoj diçka tjetër, Dardi ja ka shqit lobën dashit. Gjuhë se kom shqit dashit eq. Po të dashit s'kishte lobë me sezonin që kalohë, ma në mënë shqiste roba, ti shqiste lobë, kështu që ja ke shqit lobën dashit. Në shqim pazorë cilë i pishet lopën, i pori. Njove në kalume në si u dole emisionin e kom shqit Ljopen. Po pra, po ti e të shqit, po mirë, po unë bikë. Unë e kam Ljopen tashti. Dardë, që është mora veshun 2-0 bom, e shqit edhe bikin sonë. Ja, halo se kom shqit. Halo, unë e shaposhën pazarje, s'po të kuptojnë, s'po të kuptojnë. Po, Angelin si bikë e kam. Kjo ka full për fiturët në debate që i bënë. Njo ka shqit për sonë të përthot e shes dyten. Atëher Mimram Gjit. Tre ka me shqit. Se njo ma ke pru tri. Mimrama Gjit, Dardi Mimrama. Po. Dardi. Okej. Armisht e vetë, armisht e vetë, kuj qëtë në pazar. Po, po në pazar. Qëka jam unë? Si pas Dardit? Si pas te... Po njo... Bek, okej, unë jam Bek. Si Bek, pa brinda. E pranaj, unë jam Bek. Unë jam Kolja, desh të me thonë. Po bishtin e kam për mas që ti e mis që ti... Me besht. Me besht? Po shfar bisht të ti bete. Okej, dhe. Ti bishtin e ke pos pi fillimit t'i cme lëvit. Okej. E ke pos bishtin i cme lëvit. Po që si miza su për te e ku pos. Në kërë vetë kërë e shku, qfar miza bete? Qështu su për te? Po valoj kështë ka desh kalu me ty si fshis. Okej, në regull. Okej, e shuaj e po. O, edhe si pas mija, si pes krejtve. Ja, Dardë. Ty ta një si fshis. Dardë e kuptum. Me fshit plokën që të kumarumet mërësat me fshit. Dardë e kuptum. Atëherë mi mrama gjithë. Pa më bu Angel, ata shë qa me bu. Përshëndetje dhe kërje e analist. Përshëndetje. Përshëndesim dhe gjithë qa janë në skenë edhe urem që të nashkojnë mirë emisionës. Keni sonë të mëne, kenë mirë se erdhe. Përshëndetje Valon, përshëndetje gjithëve, mirë se u gjeta. Përshëndetje gjithashtu edhe Emilianos, shpresoj të këtë shërbyrë se eksperiencë, është eksperiencë unike, gjithashtu përshëndesim dhe Dashin, kërë analistin të tonë. E kemi edhe Aredinin të cilin emisionin e të shtunës do të diskutojmë edhe daljen e ti. Aredin, mirë se erdhe. Përshëndetje Valon. Si po ndihesh mas daljes nga shtëpia? Pak i relaksum, mirë. Pak jo. I relaksum, më ngjesh, i kishe thonë njerëzve me cilt ki fjet, kërë i kishe e sytë, që e ki thonë? Ju kom thonë, a kum dalja jam këtu, që amë... Pak ma isha. E ka pa që sështë të një cma jom, veç me sëmë thuni që jë ndalë për cma jomit. Fes për shtë në apet. Osë mërzit. E di që e ka da, shumë po kjo është publiku, publiku të manë, publiku të nëzirë. Mirë se erdhe... Përshëndetje Valan, mirë si mama, mirë falëndiret. Ka po gjinësh, ka po jeton? Herën Prishtin, herën Prizren, ku po muj?
Ani mirë shumë. Do të jesh i rregullt në mision? Po, patjetër. Për çka kemi qenë specialist? Për varet tash çfarë tema, çdo temë. Për çdo temë edhe ti i përgjithshëm. Okej. Do të flasim pika parë për doljet. Rrova më. Për çfarë fola? Çu më rëm gjek. Përshëndetje. Mirë, nuk ta rrova. A? Nuk ta rrova. A ke prank? Kamerën shef. As prank. Po? Po dashta mi bëm mama dhe shtuar për aqitjen tonë që mu fol ma shumë. O, harroj, sa harroj. A, ha, je mreti TikTokit. Falim derit shumë. Po, të vlerësoj. Falim derit shumë. Mreti. Po. Jo për gzaj, jo për gzaj për... Ka mreta, ka princa, ti e halo me klinca. Ja, ja. Po, ka gzaj be, vale. Kush është? A? Kush është? Kush është? Po shka? A, po leni tash me prezentu? Ungla. Po, sa me të mirë se erdhe? Mirë se gjeta, falim derit për ftesën, pika por, falim derit shumë. Ju përgëzoj për emisionin, besoj që kom konë një emisioni mirë. Ja, ju përgëzoj, thot vish mësafiri. Edhe këti, edhe këti. E qysh me thot? Pra mësafiri, ju përgëzoj. E përgëzoj vetën për emisionin. Po, e përgëzoj vetën edhe ju. Jena pjesë e emisionit. Po, që shto? Që unë tash mi thonjë, ju përgëzoj vetën për emisionin. Po, oke, që shto, inshallah suksese. Kom pauzu një kohë se i kom pauzu dhe punë të mija dhe... Ka shpia, do dru tash dimnit. Po, do dru në dimnit, ne pastor, ne... Me i... Fishto? A dhe pastor, ma? Po... Mëse pas ke blej lopën ti? A? Mëse pas ke blej lopën ti? Ja, jo. Ja, në kom shqit, ma herët kom shqit. A ki shqit? Tash po blej, po... Po dhe? A ja ki blej? Ja. Ja. Pastor më në shëmune? Kan? Pastor më nda, pa thu pastor më kom bo? Pa jo, halo s'kom bo. A, oke. Kom pauzu një kohë se kom pauzu dhe punë edhe kom desh me mojt një famë të paqët. Kupten, ta shalau mas një vjetë, umnjohin pej Ismalovit e pej Ismahovit. Normal, se i ekspert. Më respektojnë halau. To nuk i marë mushtim me kërkan me bëtë debat me kërkan, i marë me dhonë analizën. Tome, ekspert. Qëfar famë e ki pas pak ma herët i dhe me thonë, tash të e ki majtë famën e paqët, dhe i stash. Oh, e para se i famë, qëfar famë e ki pas? Para cëllës famë? Para cëllës famë? Që po thuë e ku majtë dhe i stash të i kom dash me majtë paqët. Po, famë e paqët, mos po përgjësit i kosh. Në shdo fjalli e ka e në, me mëra. Po me ditë qëfar famë e ki pas ma herët. E famë paqët edhe sëtë mas një vjetë më respektojnë. Sa se donë televizion, sa je konë televizion. Po? Qëfar famë e ki pas? Qëfare, hajtë si pas ti? A këdo me thonë kjo o konë famë e pistë ki pas. Cëla, cëla. Sa ki pa uzu ki majtë famë të pashtë, edhe tashtë i apet për do me pas famë të pistë. Ja. Çështë të pipje, çështë pipje. O zotni, a jetu kuptu shë po thama jo. O zotni, o zotni. Ja, ta ku pauzu, ku majt famën e pashtë, që ka pas dhe me këtu, e ka ru, që ka vlish. E kom ru që ato nuk i... Ta një stameti po rikuperon famën. Sa famë e gjithë? Po e rikuperon famën. Ta një jetë e një orë kam. A, ne u kryjë. O ne thash halo, më respektoj njerëzit pej Ismalovit edhe Ismahomit. Vitit kalun. Më respektojnë edhe bëjmë foto me mua dhe s'kum desh se kur dikush më shtin hund gjithkon. Jo, ti ja po se ai që ke shtin hund gjithkon se kom pas disa. A ku të citosh fillet me mua me? Dar, sa televizionet kanë? Me rand, kur të falim duhet që me thonë që kjo. Sa e kon? Pse po thu pra që më kon kërkonisht? Po, në mësaferëm kanë të. Pse po thu? Që më kon seriola, po se të mahoma. Seriola, asë unë së më kon seriola. Po të po thu po se të mahoma. Që më kon kërkonisht, apo du që më kon kërkonisht. Ti ke rrasë unë gjithë kon. O, Kres, dhe o Kres i ka ikë tupin në Kalabëq, dhe që tina. Se kjo kamero, shumë dy emisionet trejtën së dvjen hitë, së dhe ajmerohet këtë. E ti pëse e rëdhë më shtu? Oke, për shka jema ekspert? Jo, aver. Ona? Ti deshtu mje, kësi njëri deshtu mje. Oke. Dard, e kuptum. Për shka jema ekspert? Ko, thëtë, si jemi se morë për debot e këni... Për jetë se me ty, o, zde, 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 Për çka je ekspert? E ke ka çketën dil. Ej, për çka je rrojnë vonë në spaq? Rrojnë lart. Unë jam në çerimin, unë s'në boj kështu. Ani ani ka dalë, tash ka dalë se kena më mësu. Jo, jo, po çështo, po folë me rana çka? Po, me ran. Dart. Jo, në ekipet e. Më lë në një morë në mision të ti, si morë as me po fjolla, as po rrej. Por fare mision e betë. Po dart. Por mushtim me ose po dal. Dart. Po or mushtim me mua. E kur të vjesh mushtim me mua. Okej, vola, atëu no. Dart, jo, olo. Tu më thon dikush që morë për olo. A da e se ki me në me mërë dhe me ndje. Dart? Fal. Po në smoj me dëru. Jo, valen atë qona të ikë. Kush smoj me dëru shkon? Jo, s'do me thonë ti kush orë për mu. Jo, jo, në s'po thonë me smoj me dëru. Kjo, po thotë orë për mu. Jo, me një orë me trajtë të tema të rësishme të Kosovë. Jo, jo, ti e më thonë mu, një morë për ty. Po, një morë për ty. A thove?
Po s'ja morën, unë e thash Valionit, janë konë një, më kanë bo dë. Këtë? Ta shëllë Angela, bojnë tre. Okej, e kuptum. Qe ke kapuqe nga... E kuptum. Gjës du me ikë, pëse? E kuptum. E di që ko gjë shumë karo fomë, a këshu më kopë. O, se fomë, mërë, qëfar fomë e djekë, më pas 10.000 veta për 10 minuta. A, që sot e ke pas 10.000 veta? Ti shkani prej vetat e bas djesë e pali dhe banë. E te, ma pali dhe se ti të vesh pistona për... Stile të mija i ti mua razat mi. Okej, e kuptum. E ke kapele në mazore, o së munesh. O së javlin me ty. A që ti ki me mërë mej me stash, si del emisioni, ma së më shumë. E kuptum. Ajde be, a kaluim të jemë. Kapijeku një, alo. Dard, këthe e kapuqe me opa dash me në kuler. Këte? O, Alen. Dard, nuk jetu lurë me mojt regull. Lutëm, ti konsiderat pak. Asti, që citash, okay. Me ram, për shka i ekspert? Unë jam ekspert për, kam që me analizu gjithë shka, për ekspertu, po për qëto reality show-at edhe puna emisionë, kush kanë për shka e tirë, qështo. Okej, okay, do të dolim të tema, por për banujnë e por që ka dolim, edhe, falj, edhe do t'i bojmë pytje, qka do që keni me pytë, edhe qka do që keni me analizu, pëse ka ndodhë dhe të dolja, por, po, para si gjithasht, dash, ka vota mermene për këtë panelin e analistave, sonte të pak ma tigër, se jene por. Në përgjësi, po, është problemi se këta dhe njën edhe maharët. Ja, nuk njën e akor. Kor, nuk njën e dash në Aslauni. Dhe i kam do, i kam do mundësin më të leta, e din që zvjen dhejte ma keqa, po kuptan. E jo, ndër më thonë, kanë qef shumë jo. me goj, me fol. Ja, ja, jo, be, pravonë. Kërë analist, ti din. Me goj, me fol, ti a flet me goj. Një sekund, ta përfundoj. Jo, po nga që thej, këtë dhe me fol me goj. Ta përfundoj, ta përfundoj. Ti duhet thush se dhe ti flet me goj. Me goj, kanë qef me fol shumë, pupa, se e din që nuk vjen dhejte ma e keqja. Pupa, kuptoni që ju muni me fol me zveti për analizat e ju, ja kjo fol për analizat... Mu më pëlqen edhe pëse vjen dhejte kjo situatë, se vjen zveti një situatë, po nuk është te ma e keqja. Kërës vjen dhejte ma e keqja, nuk ka problem. Nuk ka shumë ofendimet ma e me zveti, funi funit. Prapë se prapë gjithmonë ai që ofendon atë që mundot me ul tjetrin, ai është gjithmonë më poshtë. Nuk është më lart. Hedar, vaj, va ti dashnër. Sigur ti atë natë në emisionin e kaluam si morë i xhep, si e TikTok si atë. Je këtu je atë. Ç'është edhe dhe kjo të morë i xhep sikur ti? Mos më në xhep vëllo, si para kamera. Ç'është? Jepni bamab ç'është vetëm po pe ç'a ç'atë. A po si po bën këtë dështë me veten atë? Që na vërrim, ton vështi të morë xhep. Po, faleminderit. Okej. Çka keni më thonë? Si po e shini Emilianon? Kisha desh pak me full për Emilianon, mi si është banori por që eliminu. Po. Se ta shli shumë për... Mëni me i bo pyti ju të regon për përvojnë e vetë, pse që është... Zotëri Emilianon, po. Qka me ndoni se e ka dënu? Unë mos për i desh tas me full pak për punën e ti, se e kanë po dë banor që së në dhejzin, kur qysh, hajtë se përbom qift me dhejz, se qift të bohën një ashtë emisionit së dush. Po. Po është e interesant edhe... Ti me ndovat që unë për qift aty? Po. Normal, se jeni kondi dhe ju dy me mirën, edhe kini orë hajtë bëllaj zëmë qeftë. Si jam njoftë po... me mirën jashtë, më thë? Po, jenë njoftë normal. Ka shanse. A, okej, okay, s'ka shanse. Okay. Jenë njoftë jashtë, i sigurt? Si pas me e po. Êshtë me ndimi jo? Jenë njoftë. Ja. Edhe kini thajtë dhe zëmë si qeftë, që që kini po qiftet e sezonat kalunë, edhe për që da. Absolutisht, ja, do ndrash me ndim, kur dali okay. Mirën. Në regull. Nuk kini njoftë? Ja. Kisha një pytje për Emilianin. Emiliano. Nuk është. Për shembull se njeriu bën me shikim të parë bën dashuri. Po për 4 ditë në një reality show. Nuk kam thënë kam dashuri më bu. Kush e tha kam dashuri? Thjesht kemi pëlqim. Më fal, pëlqimi. Po. Kthehet dashuri. Është masë normale që mund ta ketë çdo njeri. Pa. Por pëlqimi i uj ka kalu dhe për masat. Kur ke pati? Urdhro? Po ke pati thjesht që po kam pa mos se ti ke po veprimet, sepse kur jep një puthje me shije, me epsh, siç i ke dhënë ti, do të thotë që ti ke rënë brenda mate, brenda 4 ditësh, pra, llogaritë ti. Te thua ti. Urdhro, jo po, jo se e the vetëm unë. Është mendimi im, por ti brenda 4 ditësh ke rënë në një dashuri në cilën që ti nuk e sheh vetë se ku je tani. Okej, okay, mendimi jot, faleminderit. Po, Ken, unë mendoj që pupa është ja fut kot fare, balon se epshi me dashnin kanë dallim, ai mund të ketë një fut krevat me gocën e huaj për çef në vetë, ka pëlqy, ka dashur me kalu mirë me të, ka pas çef të ketë një shoqëruse në krevat. Edhe kjo dallon nga dashuria, nuk mendoj fare se i ka rënë dashuri për 4 ditë, mund të ketë pas epsh, është fut për shefin e vet. Po edhe ka mundsi me
Me dashuru pse jo? Edhe mund dashuruar, pa shka se unë nuk besoj në dashuri me shikim par, po epshim në dashurin kam dalë nga shpia i Smahomit, kam thanë dhe në Ardises, ku kam qenë dietë dhoma e surprizave, kam thanë që nëse ndodh gjë jashtë, do jeshe para që da marri vesh. Dhe për gjithë to këtu unë prapi them, do jeni dhe merë një vesh që të ndodhë jashtë me Mirën. Kur del Mira? Kur del Mira. A, mujtë mi thonë Mirës, eja me mua dolim bashkë. Ja, nuk mund të... Sela e ndë me lujtë? Ja, e ka pas shumë qesë, ma ka thamë. E ka pas shumë qesë, dhe me thonë s'ke dash me aprysh lujtë. Ja, ja. Dartë? Ma si pas ka pas kjo pëllëcim. Po? Për tonë. Dhe aje për këto, se prishi pro ljuje nuk një si me najtë atu si e ope kushtin ti, kë, si e ope ato, se e prishe. Ndodhë gjithja spontane, se erdi sto Adam e vrapë dhe... Pa jo besë spontane dhe unë e qita shko, që unë e përqofi valjuni për atë punë sa për spontane. Edo unë pres dali mira, me të shenim hyra, ha. Më përqofti për të kardhezi një... Ta marrë direkt në Elbasan. Pa e... A kate, pëllqim në ashtë amunësh me posë? Po, Angelo. A do jetë e njëtë dashuri që keni pasur brënda dhe jashtë? Nuk e dikur. Do presë dalin njëtë. Do me thënë ajo puthje ishte thjesht një baby kiss, apo ishte thjesht një puthje... Për fond. Me ndonë ti. Puthje ka pasur edhe gjatë qëndrimi qëpi? Po. Cëllo. Jep një përgjigje shkurt, kur dalin njëra, do një fimi më të i për jashtë. Do me thonë pëlqim apo dashuri? Pëlqim. Më në kam thamë pëlqim. Njëra ka shprejt dashuri. Shaja në qofë, shka është? Si? Shaja në qofë, shka është? Si është një puthje me ka dhamë mirë nga pëlqimi që ka pas në dajmeja. Pëlqim me talon shajnë qofë. Falimin dirit. Se shka kotë boj shaj, se s'po kuptaj. Do me thonë shaja është pëlqim. Është një shaj, kur ta bojnë qofë është pëlqim. Po pëlqim të ashtë. A është pëlqim? Pëlqim se me dhamë e halë pëllën. Pëlqim. Po, e vërtet. Okej, Dan? Apo Hajrdini? Hajde Hajrdini se ti mërë nga keqenja dhe shtëpje? Unë thamë, pas menimit tëmë që kom po, unë jam kona të mërëna dhe kom po realisht që shka qenë. Nga loja ka ronë në pëlqim, se zakonisht ka fillu me loj dhe ka njës pëlqim. A ki njës për loj? Ka qenë loj, po. Ka qenë loj dhe ka ronë në pëlqim. Javën e parë pëllon nuk dishtë nga ta kapja, nga ta njës, ja nuk njifja asë një konkurentët. Javën e dytë pas taj fillova të lozja pak dhe ku ardhi Mira, ku e ka marë Mirën, më ka thanë dhe Mira që kam pas pëlqim, të kam pa nga jashtë, ka ardhë, tre ditë kanë jetë me Mirën, në krevat që se keni parë, pas taj aty, edhe unë kam pëlqy, unë kam pëlqy godxha. Dhe me thone keni falë shumë, shumë për shumë gjëra me Mirën. Ka ndalë edhe... Qka ka ndalë? Pamin që unë kam pa, që jam bavira. Normal që dolin pamin, se pra kam i aveni. Po ne po them që unë s'kam pa, nuk kam bërë kur loj me Mirën. Kur? S'ka bo loj, sa e dinje pas ka pas i loj, urna ti Dan. Përshëndetje, Emiliano, vesh të ishta me të thonë që pëlqimet, aty mujnë edhe mu shfoqë, që mëra në një dite, se jeni 24 orë me një person, ato krejt mujna me kuptu. Ne zjatëm pak pëlqimin, fa, këtë drejt. Pa problema, jo nuk këtë që qëm peshë, dishka se jemi me të, non stop, dhe me thonë edhe keni ndo një krevat bashkë, që e mora vesh në bosë këtyne, kështu që unë menoj që nuk këtë dishka e keqë, s'kam pëse me t'akuzu ty, si person, sa të e ndjenja, nuk më në shas vetë mi kontrolu kër je përbol asoj që e pëlqen, kështu që keep going, s'po di që më thonë, vazhdoje. Falenderit. Klend? Unë do t'i thoja Emilianos, mas i ke dal nga shpia i të Smajomet, qëfar menimi ka pas familia për Mirën? Familia ime, në zërë për përpër, në basanë, thashe e dje Mirës. Biles më ka thanë valojnë që në gjire mirë, në hajde në silën e Elbasan. Amen. Në më thonë një tashurum mire. Familia ime pa, unë jam. Familia ime pa, unë jam. Së po ti tash apëlqim, tash të ti tashurum një, pëlqim, ku të daj, do njëf më tipër për jashtë. Kam i pyte shumë të fort, valojnë të lutë. Po më ndi pupa? Atëherë, pse nuk je realist? Pse për qa? Atëherë. Kur ke dalë? Më ke kundërshtu dhe në natën e prime ku kam dalë. Bravo, të kam... Pa. Do të kundërshtoj që të mu. Ti ke pas pëlqim për Inesën. Unë? Ti. Për Inesa për mu. Okay. Ma e sa kanë vërejtu. Ama edhe ti, në momentin që ke dalë, ato të dyja kanë ndetur bashkë. Pa. Dhe ti ke qenë ai që ke thënë, tani këto po e bëjnë kastile. Për çfarë? Po e bëjnë kastile për me zbulu njëna tjetrën dhe unë mendoj se kjo është një loj e jotja, sepse kjo loj e jotja,
kur i ke dal dhe kur ke shkuar aty ke fol për pjesën vazhdojnë. Unë e di shumë mirë që ajo nuk ka pëlqim për ty. Edhe ti e di shumë mirë. Koj ditë. Dhe ti e di shumë mirë se kemi folur bashkë. Koj ditë, pra ma thuj, koj ditë. Dhe ti tani... Koj ditë, përgjigju, e di shumë mirë. Koj ditë, pra koj ditë, ma thuj. Sepse më jep një argument, koj ditë. Nuk kemi këtu në debate politike, di unë e më thani unë. Po pra më jep një argument, koj ditë. Ne jemi analistat më sinqert, më sakt, më drejt. Atëherë, edhe ajo dora kështu nuk më pëlqen dhe mos e bëj më të lutem. Po, tash. Atëherë, unë nuk ti vetë ke thënë, më ke thënë aty kur jemi ulur bashkë, ke thënë që është loj. Aha. Është loj. Unë për mirën ka thënë të loj? Po, loj. A bën pak më dorë pak më shumë. Pak përpara, pak përpara vetëm i di çka vogël. Pak përpara thënë që unë ka thënë që është loj? Jo, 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 absolutisht jo. Pak përpara thë që unë kam pëlqim. Do ta shikojmë. Okay. Pak përpara thë që unë kam pëlqim dhe se familja ime është dashuruar me te. Dashuruar tani, të lutem. Unë kam tre motra. Po ti ku e ke dashurinë? Si? Ti ku e ke dashurinë? Dalin mia da e shikoni gjithë. Dashurinë ka te familja. Pa. Po kjo do të merr domethënë për familje. Gjithë familjes. Jo, familja muin mja jop një stimulim. Mos o prek diçka. Jo, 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 fare. Na po absolutisht jo. Vazhdoni. Se un ka dhënë shumë sene. Vazhdoni edhe kleni shumë të drejtë. Po bjen në fjalë tuaj, në fjalë tona e ka bjen apet si apet. Mhm. Se po thu, ka ti ki pëlqim. Familja kanë. Domethënë. Un kam tre motra, sa nuk e kam shpreh gjithë aty historinë time. Nga që nëna ime po jeton vetëm dhe ka thënë e po dashuroj mirën nga televizori dhe dy të shohë të dy bashk. Kupton? Dhe më zor po e pret. Po jo si nusa tash, kupton? Ti sjerrëm gjërat kështu. Po e pret të sjerrojmë më bëjë çka kemi bërë jashtë. Ku dalim mira jashtë, ta njoh dhe un pak, ta marr në Elbasan, kupton? Ta njoh edhe më mirë në Elbasan, të vi dhe un këtu prap. Edhe shka po çuditë më zakonisht kur t'ia kallëzojnë familjes ne. Un po i marr gjërat atë vash për vllaç, po i marr gjërat me nxitim. Kaq nuk po kuptoni gjë. Unë kërë t'fulli, unë e fulli. Po më pëlqen që kesh i kose thujnë, po më pëlqen që këtë djale, po muni mu bo bashkë. Mu i mjë pëlqy familjes, ku gjotë keqe s'ka të. Ti, halo, dush mu marrë vesh me qiken. Qa ka të keqe më? Po, veqe, më rëndë. Atër nga qëfa për të gjërat të shiz, valon edhe mu më lindin dyshime për atë që tha Samedi. Shka, qëfa dyshime? Që tha që këta dy mund t'a kënë bo me plan që nga jashtë. Po nuk e keni lojt mirë as pak, sepse qynë ditë 3-4 të një fut në krevat, dhe ne e dim këtë mentalitetin e shqiptarve që femrat druen shumë për të fut krevat për një. Nuk e rritë e mu djek, i ku të e në që vëse e keni pa. Po pra, do të thot që kjo që e ka një lojtare. Mund t'jetë mirë apo, po jo unë. Po ti e aji që po i lun lojën mirës, jeni të dy lojtarën këtë rast, konsumuat një loj shumë shumë shpejt, dhe mira qatë boni, shkoj ke lojtari tjetër dhe ty ta futi dole, të skualifikove. Me ndimi ja. Do më thënë ti re pre e lojës mirës, dhe nga gjithë kjo loj vetëm mira mund të të favorizu pak dhe ti dëmtove vetën tënde. Këshu e me në jonë. Në bëjtë e valjan. Tja pa e këti na. Dorë, di, mandere, di një. Pse dole ti, si hini mira, pse dole ti, rejoshta? Si. Se dule, kur hini mirë, ja, fillë, masi u hini mirë, ja, ti dule, se dule. Smyrna, ja. Se ta kanë po publiki, se ki, e më to, luhen falco. Falco je, Allah. Ka bërë edhe veprimet shumë shpejta, pufin. Si ma qënë që dësë janë mërën atë, i qasi skenori, jetë kanë qitë për jashtë, por i ty, e va ta... Ku që ata dy kanë qasi skenori? Ska në orë kanë ajë farë adhorimi se Angela kështë të bërë. Kanë gëllë me e ka adhorimi. Hajde. E kanë, që është edhe kë, pishë e këmë po, këmë këmë dështu e njove në kalume. Po, publikit që t'jashtë kërë shërë si skenave. Se këtu ka familjarë që këshyri. Ja, për skena për punë, thja kështë, se në sështë e i kanë qesin. Qesin jashtë publike, vetë qesin jashtë ku shojnë asë i skena, dartë. Shojnë. Ne me se me porin kanë... Qka që fa skena ka posë sëtë porë? Ti është? Nuk ka posë sëtë porë. Nuk ka posë. Nuk ka posë. Nuk ka posë. Nuk ka posë. Po këtina e kanë po rrëllin e deshtum e kanë posë. E kuptum, dartë, nuk përsërite, me kuptum. Sa media ka huqë që to që njen jashtë, ta nuk njen asë njani, edhe keni e uqë se nuk njen këta jashtë, loja ka fillu mrena. Ku mujti be për 3 dit? Loja ka fillu mrena, si ka ardhë mira aty, këta kanë folë, kanë bisedu, edhe ka po që është në rëzik, edhe i ka thonë mirës. A të lujë? Që po, të aty mrena. Ta mërmene që ka diku që dhëronë kuthje për me pështu të lutisë, ja, rëziki bre. Kë e pëlqen. A i redin, po ta bëj pytje. Orna. A ta merë menja që i ka në i banur, që dhurën puthje falc, tjetrit vishë për me pështu?
Puthje false. Kush e bën? Nuk e ndalë zonën e juaj. Bravo. Dëmbeli prom. Pyetja konkrete, çysh po thuni ju? Ky ka thonë unë jam rrezik. Apo futi mu se më pështon. Apo thuni që ashtu. Edhe ajo ka pranu me put. Puthjen ja ka bëj jo. I pari. Jo ky. Pyet ta mëraj. Dhe më thonë, në këtë rast, ky u konë rrezik. Ky i thot një qikës apo bosh kishe dashura jeme, sepse jam rrezik. Edhe pas ka një si piput ka ndikon me ull vete në qka do, me put vish për me pështu, apo thu që ashtu? Po jo ti... Apo thu që ashtu? Te po thu më dhe pranon? Ajo ka pas pëlqim, edhe ka, kys ka pas pëlqim. Që kjo pra është, që edhe qëfë se dikush, t'lutem, edhe qëfë se dikush pra po t'put ka vish për me t'pështu, nuk e bën për hatër t'lujes, po bën sepse ka pëlqim. Ose ka qef ta ketë loj që t'luj lojën, vëllon. Se po ka pëlqim, i pëlqen si lojtar, si njerë, si dishka, ka pëlqim. Si lojtar, po. Puthja, për menimin tem, puthja nuk bëhet pa e pëlqy, kalëzaj drejt, pa së pëlqim dy anë, nuk menoj që mundet me ndodhë. Në të dy janë ndodhë, se kej në pëlqim. Vesh të sekund, falj. Qfa pëlqimi ka te? Vash doti. Kini, ju në të gjova krejnë. Vash doti, vash do. Pa përshesi si e ka mund më lajzë me mund. Ka bërë me tjera banu, ka bërë me ta. Dash, vish i thomë të njës tave me t'jap mikrofon dorës, me folj vish ku t'ka mikrofon. Mos e kesh përdor pse t'kemi jap mikrofon këtu. Po jo, vallai, po si me ato unë foli. Ti fol po prish emisionin. Unë kam dardhë prish emisionin. Pa, nuk marrin vesh kur gjo. Ja, unë po foli, po ta çaj dorën, po foli. Ani kur ta çon dorën s'ta bëj po dard. Po po. Ja, amo kam çaj më ndryshe. Ani po shumë tash. Edhe me radh, po ndërpish okay. Pa rëmuj. Po si ka vaj 21. Po ban zhurmusin kot këtu, e kupton? Qysh? Po ban zhurmusin kot këtu me gishta, me gjëra. Jo, ta çajën e gishtit e ulë krytë poshtë. Për menimin tim janë të bëu debate shumë pa lidhje, vetëm me ndezë debate. S'po hin tim hiç, apo vetëm. Nuk janë tu lidh në tim. Unë djemve jëm ka du mi u thonë që Emiliano, po ju thët, po e pres jashtë mire, me u sharua dhe i sharoj gjitha gjonat, nuk e di se qa kini ju që në gjithë t'jollin edhe i bani presion me i tregu gjonat. Po prit një vlo, e kini jetën për pora dhe ju mëni me prit t'jollin edhe ju kalë zënë drejt. Sak. Kini, pat apo ti? Po dhe shi, di qka t'vogull. Pak për para, më falë që unë t'a drejtova, unë nuk e kajtonë. Pak për para, i thek ti që mos i drejto gishti nga unë. Ti i drejtove dorën ati. E bëna nxelët këshu. Po pra, e qa veprimi është ky? Vesëm po fiste pa lidhje, e kuptam? Në që kuptim? Tek tema e Dani, se po Dani po thot ka dalë dhe e pres jashtë. Sa ditë ke që je jashtë? 7 ditë, 8 ditë sa. A ke marrë ti në njërë në i familjarë të Mirës, të interesohesh? Po, kam pyetur produksioni për numrin e telefonit mamit Mirës. Falinderit. A ku e ke na e vërtet? E morë përgjigjen? Qa? Ka dikush dishka tjetër dash? Qysh po shedeje që ta shka po flitet, ka pëlqim, s'ka pëlqim, a i kemi analistat e këfilt që jenë t'u jopë mendime konqize, apo jenë duke ja futko. Me thonë drejten analistat, janë do mundu veç hajt ta qesën poshtë, apo këpëtëm. Ta qesën poshtë. As që e menojnë për qka arsye po kundrështëm. Po ka mendime ndryshme, që t'u qitë poshtë këjt, a i po pajtohet. Jenë dhe gjëmë, pas po foli dhe ashtë e mës ta ka po me caktu njonin. Po folin përgjësi, se gjithmonë folin njëre përgjësi. Nëse s'ka pëlqim, nuk ka pse me thonë kam pëlqim për deri sa kjo është jashtë emisionit. Bravo, bashkë. Apo këtën, tashtë po shihet që kjo e ka një pëlqim. Se mbron kur gjo, këto kjo është jashtë emisionit, ka të bëjmë me këtë emision, mund me arë këtë javë, mund me arë në tjeder, mund me dashru ose me pas pëlqim shumë të madhe për Mirën. Mira është një vojzë që ma mërë mërë që dhe javlinë edhe me pëlqy. Shka ka të bajtë keqë, pse mëse... Po mirë. E ka posë, shpëlqimi e vre, për të që pas ka të keqe nëse një djallë dhe një vojës... Për me dujesht me ullët, kisha ullë ty. Jete e me në ty, kam qep me t'ullë. E ju dhe tjetër kanë, ty. E në desh me ullën e dikan, këtë ullë i ty. He? Që të sanë ma ka falla mu? Unë s'pa marrvesh, ko gjonë. Pa s'ka mes, a e din do është në posë qka? Sipse po folë, lo, nësë po të marrvesh. Do të mi pos grepa të majzë. Ju lutem, ta respektoj mendimin e analistit të analistit. Që tha kjo analisti, analistave? Më stuj që tha kjo analisti e analistave, se shumë kesh posilësh. Po ti e thaje, ka pëlqim edhe kish mujt me bo kjo, nuk mune dhej sa ka pas pëlqim me ajo për ta, edhe kjo një pak i vjen është ta keq, mi aprish të zhazelojen edhe me dal keq. Shikus të bërë një e matë përgatitën për televizion sa e dini s'ka. Kjo është. Tri herë si boni mikrofoni, tri herë e një si fjallën pa habitës e tjertë shpesh. Analisti, analista, bravo, shumë mirë.
montajën në kryt. A bo jo me thonë, kjo analist, kjo analist. Kjo si të analist. Mosë dhe da ashtu. Sa problem, Samet? Onë për fond të ishtë me thonë që tashti publika janë jashtë që shoj 24 ore dhe nuk kojnë bori publika, onë qështash? E kam kuptu, ku mujti për 3 dit më fut shtrate, sene zeta ose sene. Qështë ku mujti në shtrat? Po të për 3 dit. Qështë ku mujti në shtrat? Po të në shtrat, qysh mujti për 3 ditë? Në shtrat, ku do mi i dikuj, qysh ku? Normal që i lidhe e kanë posë jashtë e publika, e kanë kuptu edhe e kanë qitë jashtë këto. Dashim po thotë që kanë i natë, sepse ju vetë për veti së ne bënin i femë për veti. Po, së ne bënin femë për veti, kanë provu me bo femë për veti, së ne kanë bënin vjej në atë edhe kry. A janë këtë pëlqimet, a janë këtë pëlqimet të reality show, a janë kështu këtë falcë, ti e një prej atyre që ke pas pëlqim aty dhe i një kryu si qift. Më thonë drejtën Valon, dëshë me dalë dhe ka jo e Danit që ka dhe pufje që bëhen komplet falc pasi loj përqimi dhe pasi loj ndjenje. Që shka që rast një me Magin. Këte me kitchen po. Këte me kitchen e kam bërë. Që ka dalë gjithë prajmin. Vete me kitchen. Vete me kitchen. Ka që një minutë, pali sekundë. Me kitchen më kam bërë vetëm. Alema ta marrë. Në shtëpi vetëm me kitchen. O kitchen keti puth, shëshnesh, ta ke po. Edhe mund sezon të porën ka puth, po so kur gjon, shëshnesh. Po për ty ju të u bo fjolla. Okej. Mua? Kosh shumë kaput. Por në? Dë vejta. Desha me pyt Emiliano që a është i sigur të ke pëlqimi i mirës? Po, jam shumë sigur. A me ndonë që a mund pëlqi Enon më shumë se ty? Se në qofse se ke këtë siguri i bi që ti... Por dhe i sa e mbylli me Enon, e ka mbylli aty dhe aty. Urdro? E mbylli fare me Enon. Qka të më thonë kjo mbylli? Ka pas, por e mbylli? Nuk ka thanë gjaj që kam pas pëlqim dhe Enos. Mund është me mbyllë dishka pa hopë. Kur të më thu mbyllë, të më thonë ka pas pëlqime dhe pa hopë. Ka qenë Eno aji që ka vajtë mrapa mirës. Kuptam? E kush ka gjasa ma të mdoj e ti që je jashtë, apo aja ty mundet me uri hopë? Ja pas ka zonë. Nuk më do mes, ato të dy e ka mbyllë. Dash, e ti, Dartë, më falë, nuk mujme majtë të mi qërë shërë. Kemi më vënur regullë, të lutem. Fjallën të e pësarë që të kërkojsh. Po të lutem se pak ju më plakun, së pëni. Pëlqim për Enon nuk ka pasa, ja pëlqimin e vërteta jo e ka thonë edhe para dy dite, pëlqimin e ka për adhurimin pak. Mira. Ajo e tha, po mira, në loj e tha. E ka thonë. Po, e tha, edhe në loj e tha, nëse nuk është Emiliano këtu, për cilin ke, për tjetër tha për adhurimin. Edhe unë jam më kotë thash, dhe njofë ku dali jashtë. Sa për i këtu kanë pas qëndrim në reality show? Ti e konë. A mundet me pas ma në shpis pëlqimet vërteta, apo dhe pëlqimet falë që vish për loj? Mundet me pas pëlqimet vërtet, apo mundet me pas edhe për loj. Qështë e dalon ti? Ma shumë ka una moshtet mundet me pas për loj, se sa ka una femno. A kanë qenë në It's My Home qifte për një me? Po, është. Shkurta Arditi, Keni Albiona, kush kemë pas tjetër? Si kena pas kushtrimi me tina jos, aty jonë kom për loj. Kush? Loni me Dodën. Loni Dodo po. Aty jonë kom për loj. Kush u konë për loj? Loni Dodo. Ja, Loni, së mundet më konë, se Loni u konë super i dashonu. Sa i ka të shenjë sezon 3-5 për Dodon, që e ka të shuru. Nuk ka më kush vishë për stëne, kur nuk dënë femna, a i Loni le të bënë shka dënë zënë Dodo. Nuk dënë Dodo. Nëse e ka zonë kesh, Loni. Kush të rimi Elmedina si ju ndalë ju ndo. Kush po ka që ndrën bashkë, Arditi dhe Shkurta. A veç ata dhe. Kush të rimi Elmedina kanë mujtë më konë që e vesh për me shumën i tjetër. Nga tre emisionet e It's My Home që jemi edhe aktualisht me tretin tani, vetëm Shkurta dhe Arditi janë qift. Tjerë nuk njohim qifte. Kanë kriju familje, s'ka nuk kanë njohim qifte. Kanë kriju familje këta? Për dashuri që ndodhin aty. Për dashuri, pra dashuri që kanë lindë aty pranda. Luani është dashuruar marrëzisht aty, Luani është dashuruar marrëzisht. Ama dhe Emiliano po bën viktimën tani, se me Emiliano, si për mendimin tim do bë viktimën sepse mirë ashtu bë loj me ty. Pëlqim nuk ka, ne kemi duke të. Ti ke natash? Un kam natë. Çift, çift kanë dalë dhe Albiona me Kenin edhe kanë bashkëtuar Niko. Po, po, kanë dalë çift, po. Ata kupt se janë prishur, nuk e di atë se janë marrëdhënie. Janë as janë mamë me njëri tjetërin, aty s'di gjonë. Po që qift real, Arditi dhe Shkurta. Unë e kom frikën se mundet mira me adhurimin më lidhë mrena. Ose me Kenin. Me adhurimin. Që të kanë bo mu tri sezona. Besoj vesh përinati trinesës. Ose me Enon. Ani bëjë se një gjerë më shtova, Eno, Keno. Munën që mujnë me lujt një luj edhe adhurimi me miren. Munën që e lujt një luj. E shofim nga jashmë. Adhurimi edhe mila. Vesh shërri rinesës.
Mbetet për t'u pa. Unë mendoja Valon që, që nga televizie që po bën kjo Mira, që nga largimi Emiliano që po hedh syt ka adhurimi për me boj tre kënç, ai Rinesa, Mira, adhurimi atë duket që është një lojtare dhe ka hyrë për me lujt, edhe pra ne unë s'mund t'i besoj dot që kanë pas një raport, okay. Sinqert. Po pajtoj me Kenin? Vetëm një pyetje më ia bë Emilianos. A ke mujt me vrejt vlla ashtu e bë lojën ajo? A është real pëlqim, do të thon ka seriozisht pëlqim për ty? Po për ato për atë javë që ke pas aty mëna, ke pa ndaj pëlqim për shkak. Është tare shumë e fort. Mira shumë e sinqert. Ai beson ti për shembull Mirës, ti personalisht ai beson që ka pëlqim për ti? Ja, për mua? Po. I beson. Ajo ka bër lojë me Emilianin. Atëri bjan, atëri bjan. Përderisa thotë, përderisa thotë që është lojtare e fortë. Është lojtare e fortë. Do të thotë që ty të nxori jashtë, ta dha biletën, tani po pretendon të nxjerrë edhe një dy të tjerë dhe në fund fare dali aty ku do. Albasani ka jo biletën. Okej, diçka tjetër? Unë po mendoj, më fal, vetë që sant. Do të thonë unë po mendoj që Emiliano nuk i beson Mirës. I besoj shumë. Për ai sa isha në shtëpi. Edhe aty edhe këtu. Për ai sa isha në shtëpi besova. Tani për aty mbrapa dal do një them. E kam thënë vetë pa e them prap. Po po, unë vetë po e them kështu se që po thu është lojtare e fortë, më thon. E kia të var frikën që ja, kam frikën fare. Mund me ta bëu 3 kontshin. Po si lojtare e fortë, jo. Mendon ti që ajo mund bëj gjithçka për lojë për të fituar çmimin edhe mund edhe me të marr dy çafë ose mund të kualifikohet. Vetë pa. Po ka që besim për 4 dit? Jo e dorë djeko. Kjo e besan asojna, aja këti na ju. Ka pas dashurim e shikim të parë pupa, se po thu ti 4 dit. Shumë dashurim. Ishe në reality show. Janë da për gjysore. Emilian, ishe në reality show. Po pas ta. Do të thotë që ti ishe për lojën tënde, vetë, ajo është për lojën e vetë. Okay. Qa do të thotë, ajo të sodhi ty në majet gishtit, të dha thash edhe herë daljen, tani po mundohet të cilin dhe të tjerët, edhe të i përcjedhin një nga një. Une nuk e besoj që e ka false Mira, apo që si beson që shpëthu dartë, sepse kur ka ardhë kjo mas një jave, ka mujtë Mira me thonë, ga dalë, mos më puthë, nuk e di që ka ki boj ashtë. Ti e di për mu, 24 orë, se di për ty që ka ki boj ashtë. Po ta kise false o valonë, nuk do të të rritë e shpinë të rehemen a javës. Mira. Por ujë se për ta punë thatë për nikin. Fillim po, ka dosh me lëshu shpi. Tre herë. Edhe ka full disa herë. Pa të rëke qënë tjerë si. Për ty, thu për ty. Pa për mu. Valan. Për ty. Ok. A që këtu prapë më lindin këto dyshimet mund që pajtojme me menimin e Samedit që ka dhe mund njive nga jashtë. Normal. Që si mund të lëshoj shpinë e për 2-3 ditë, si mund të dashurohet ajo ajo shumë sa që ti shkojnë e përmen me lënë shpinë për Emiliano. Nuk ka shpinë mujtë të gjese, Mira ka thënë që kjo i në gjanë të dashurit ishi tim. E ka thënë Lollës këte. Po në momentin që ajo i në gjanë ishit, dhe ti do jesh ish. Këtë ta ma nesh. Jo, esh nuk mundet, nuk mundet më kon esh. Nuk mundet më kon tash. Se njën e vëzë njën. Esh, jo dash. Po, ekziston gjithmonë rreziku që nëse në herë ta kon ishin edhe mbushet dashurin në këto, me a rikthy dashurin të ishi. Pa është rreziku gjithmonë. Nëse ka marrë për ishit edhe tashin njët. Ke frik nga e gjë? Ja. Edhe mund të ndodhë. Kujdje. Kuj dit? Unë menoj që një femër kur ka pëlqim për një djallë, ajo nuk e përmend ishin e vetë heq. Edhe nuk i thot... Ka qenë para si me më dhe nuk... Po, më që veç farë. E unë të të kisë pëjtë në pristi, pristi. Se... Ja, pa morë para si ka qenë para. Ka qenë para. Unë... Ajde më rajde. Njerëzit ndryshojnë. Asë cilë e kemi mendimin tonë, po, dhe nënë s'poj mu pa... Po, shamon të e tip që nëse, për, nëse një femën ndelë, ta përmend ishin të elen më njerë femën. Qa të ele? Unë elon për shamon. Nuk interesant. Fare. Në qa pas alidhi? Ja, fare. Momentin që aja e përmendi ishin e vetë, i thot ti në gjason me ishin tem, si pengon, aja halon nuk e ka arru dhe me thot të kalumen. Pa e reshta, që vëllit dhe e gabon. Halon është kalumen, mendimi jem. Është erë. Po, Samet, që Samedi, e? Që ka thonë Mira për shembull, mund që ka pos dikana dhe i pëlqen që i loj i personit. E së të me thonë kur gjo, mundet me pëlqyni përsen gjashëm edhe pse u do pjetit. Po? Të me thonë që s'monet me harru ato që ka pos. A, dhe me thonë që e harrana se harrana? Ja, harrana ato e gjon një ja. Gjashëm pëse është Samet, përsen që i pëlqen. Nuk mu me shpëton, po e harroj ishin, po ti po më përngjan ato po duke ti. E pëlqen një loj për shambull personit, su kur qaj, që për shambull aja e pas ka gjetë Emilianon, edhe e pëlqen këto. Shamull, mund me ndohë kjo. Për të kuptoj, ku ke unë nga peshkin matë mirë në herë një tome? Matë mirën? Po?
Që e mon me. Se tha Dordi. Ha? Nështime. Nështime. Kur han diku tjetër një peshk, atë kujtohet tu a që kuj koka si e peshk i të nërë. Pa si preferenje. Këto atë hongër e shka han pullë. Ku ki hongër pullën matë mirë në herë? Së sa banë? Shumë herë. Ku matë mirë në që e mon ma? Aha, së pa di vëllë. Nuk di. Kanë? Sko ka dashuru. A, pullën. Ha. Që e vetë? Prishtinë. Prishtinë. Por ta pulla ka i herë, a ta qënë mallin që e pulla tjetër? Po, si të pulla të shpia. Pse? Të kujtohet? Po, normal. Amo, Valen, pse i ka kalzu mas puthjes? Shka i ka kalzu? Përesh. Përesh, a ke fjolla përeshin? Se i ka kalzu mas i ja ka jo puthjen. Kure jo banë ngjirimet kur ke proma. Po? Ka kalzu aja, si un pelcen, si për gjoni ishi tem. I ka thani mas puthjes. Mas puthjes, që të bej, o që në gjirimi në bon proma. Po s'kam pa gjafare këta, kuptan i ka thani Lorës. Po, valoj, e ka marrë veç Lorën dhe i ka thani, që Emiliano në gjanë ishë dashur i tim. O, ka me ta puth një kon shumë shpejt, kime po, mërë, ka me ta puth kështë. Kështë, mërë. Okej, urdo. Kime na isi shte? Ta, do nishti me gjisë ngoj pastaj. Kloesh me gjisë ngoj. Mati fjoll, ta vetë. Mati fjoll. Që se i komatun me vakt, se ko montar zhenun. Te puna ishi që tha Dani, ma mirë që ja ka thonë fillim, se sa mi thonë dikur në rukëtime, ja së sen i keqë që ja ka kujtu ishin, se nuk ka thonë ja piki kujtu këtë senet. Këta ja ka thonë fillim, ja ka thonë lollës, në fakt nuk ka thonë asë këti në fëtyr, ja ka thonë nësaj. Pëtë kuptaj, pëtë rëziku që... Sa hyri, sa hyri, sa hyri. Nuk ka një lollës, se me lollës ka bo puthje, pa ka bo me këtë zotnijen. Mas ja ka thonë ka bo puthjen. Këtina s'ja ka thonë mërë? Po Lollin s'ja ka thonë edhe jo mërë përshë. Po apësa me Lollin në putha? Ma tha mu të nesë të hapi sy direkt, pa merak. U stresove ti? A ka dikush pëtje tjetër po? Si për rani shumë. Dartë, e kuptu. Në programin. Rajt. Orna, në të në që një bajzë i thot dikujt, ti më nxanë me ishtë të dashurin tim, dhe në momentin që a do ketë një puthje, ose do flenjë shtrat me të, prap do i kujtojt ishtë dashur. Shkurt. Ose do të ndihet mirë si me ishte dashur. Ose ajo ka aq një ndjenjë aq të madhe për të sa që ka nevojë që ta kujtojë. Diçka të ngjashme, po. Po nuk ka rreziku aty. Sepse personi tjetër nuk ka. Rreziku është nëse përmes këtij personi e kultivon ndjenjën e dashurisë, në momentin e parë si tash e atjetrin, çka bëhet? Shkon drejt. Dashuria plus malli. Bum. Mirë, okay. Bum bum. Okej. Okay, nëse a bën veç pak, a bën veç pak. Funi funit, apo e shion ti? Un po e shijaj. Sa më rëndësia. Këto sartohen gjithë. Sa më rëndësia. Dash, dosh më mësu mirë, dash. Sa më mësu. Ti je analist e mi analist. Sa më mësu. O dash, dosh më mësu diçka mirë. Dosh më mësu diçka mirë, ç'është? Haj se si peshë rrugë skeshe, grajse, grajse ki me dal mirë atje. Jo, dash. O zotni. Ej. Dashi. Një sekond. Dashi. Një sekond, vi sta kry. Nëse kjo të e sheju ata, ti nuk e interes, mas pari, ti nuk më shmërit, ti vishë të kërinë më s'fali Allah, më s'ndërprej, më s'ndërprej. O, nalë më s'fali Allah, nalë së s'fali eqë, nalë më s'ndërprej. Po ta ka botit me dy. Në stop, nalë Allah, më s'ndërprej. Ta ka botit. Qa për shion, ka rikën, që është jashtë? Isha dje, që va puthjën dje. Qa puthjët më se ti dje, more dhe... Unë nuk e kuptoj të më thonë kur thot dashi po e shio. Po mos dërhi, Allah vesh ta kryj një herë tani të folje. Se se pat gruën në shtrat e ka të dashur. Ai tha kam qenë me ta kredit më vëllai. Po më vëllai më nol. E ka të dashur. Tash a vazhdon martesë apo s'vazhdon martesë ky e din. Në rast që kthi mund më pengu masi ta marr gru edhe masi të krijoni familje ose fëmijë. Atëherë ky mund me pa çka bëni gabim. Por deri sa kjo mund me pas një aventur me ato më ndodh, nuk ka problem le ta kujtojm këndën e vojza. Unë ashtë e dalë me një vojzë, e realizoj, më pëlqen e vojza, e afroj ofër vetës. Mu së më interesën e vojza që ka me nënë, ose ka një ka esh, ose ka një ka pas esh. Po pra po mos harro, por aventurat vojzën. Mos harro sepse ka qenë në një reality show. Ti të fol për epsh, ti të fol për vetë vetë. Nuk je të fol për nej. Mos harro sepse ka qenë në një reality show. Po pëlqim e ka skollë. Për dashuri e fal, fal. Ai ta pëlqin. Fal për dashuri, për e gjatësi. Kur të përzitë dhe familja, thot, merre bjerë, që që kanë thonë këti, i të full prefsh. Nuk ka prendo se familje që i thot, dil, bën aventura, e bën epshe,
Se po na pëlqen. Ato janë çështje intime. Monumi ja sjell syt se çka kemi pa, jemi 10-19 veta këtu dhe dojmë monumi ja sjell syt. Faleminderit. Po ti ja pak shih. Faleminderit. Ne do të shohim ti na si ka rrap mirë të syve. Ky është tash doni po dy persona bashkë që do të ndo. Tash doni dashurum, ai ta ka baloje një për jashtë. Ajde më. Ju nuk hapna për fjalë sa. Jo, o Krishnik, Krishnik, nuk e pranon çështi dashurum. Unë e kapna për fjalë tuaja se ai ka i fol se ai ka i ndrën fjalë. Pëlqim, dashurim, ai thot pëlqim, dashurim, unë po të them diçka reale në vërtetë. Kam thënë diçka. Ka perdë të syve. Po kur kam dashur, kam rënë kam me kokrena. A ka problemi ka tash këtu? Mos harro këto. Sa problemi ka tash këtu? Ti më mlajmëru, ti më thon mirë kështu pas. Okej. Atë dole pra. Dashi, lutem. Kryanalist, të lutem. A jeni në rregull që doli në fund të fjalës ku folim? Jam dashur, kam rënë kam me kokë, çfarë halli ke? Të trashgohesh më qunë, jetë të lumëtur, por shqipi e situatën, këto situatën sepse je jashta, nuk keni njerëz që doli dy njerëz lumëtur. Ej, kur dashurosh, babim u konaje prapë do në vlo, po lejat. O, kjo të rrujt, ajo të e shqiu jetë, atje prënda. Shqiko nga televizori, atje prënda, që farë po përna jo atje prënda. Ej, një sekund, këtë kërshe, ka njerëz janë dashurun, edhe se shojnë kur që ka banë ajo. Po së ka shemër e së ka shë? Po e shenë emision. Po së ka shemër kur shumë, po që e mi të fulë nga së ka shë o burë. Po po thëmë se i ka ra perë të cyve njerit. Shumë. Ja, dhe më cyve. Okej. Dikush mundet me a pasi në ata se i punë, dikush mundet me shbe kuftu. Dhe është ka bujnë atës me dy dhe. Më cyve qifteve, për kundra se qiftet ju monu për mi pa bashkë. Kur? Jo më nuk me analizu i punë, unë e po. Që e vishta krynë ka? Qështu jo? Unë e po, a që ta nuk isha kur ishë një. Dhe qka nuk shë, unë e thëmë nuk shë. Ti? Ti? Ose ti po thuj që atit janë erës ty t'ka vu perde, si pas fjalve tuja i bi që është dashuru. Fix. Unë nuk me ndoj ashu, me ndoj që është thjesht pun egoje, që me demek mu nuk lumë do t'as një femër, dhe vetëm këtë gjërë shofke Emiliano. Thjesht një pun egoje, që do me nga tregune që me mu nuk lumë do t'as i gocë, po ja mu nga i zoti vetës edhe ka. Do t'a bëj një deklarat, kur në? Për fundimisht, Valon, do t'a them këtu për e të parë, do t'a thoja dhe mram, ja thoja mirës, po nuk ja thash do t'mirës. Se më garsyja është akoma në lojë, mëse e manë mandin aty, më kanë artë mesajë nga motët e mija që i kam jashtë. Po e them këtu, javës tjetër, unë do hyrë, do t'i vej një unaz mjetë për t'a zanë shpi. Mesajën e ka parë dha i dje. E ka mesajën telefon. E, që atë kur të e pëshur në unë zekë shtu. Po mendojnë që javën tjetër do t'keni propozim, që ci ju lutem, deklarat është kjo. Po thu që javën tjetër do të kemi propozim. Ne kështu e kemi nga Shqipëria mesme. Ti mund të më pas shysh dush, ne i çojmë sit, dikush tjetër ulet dy gujt. Këte kanë një mënyrë përbashkët, propozim martese, do i bësh propozim martese? Jo martese, thjesht anëz si gocë, më kupton, se ne kështu e kemi nga Shqipëria. A mund ta them? A mund ta marroj? Një mesazh më ka ardhur mua nga dikush për Emiliano. Atëherë nuk duhet se Po e sulmoj shumë, po e sulmoj shumë, po thjesht mu më pëlqen me a thënë drejtën sy. Me që më the thua drejtën sy. Ti gjithë të jetë duke bërë për një gotë që ke pas lidhje para se ty e këtu. Pa? Dhe këtë gjë jetë duke bërë vetëm për egon të atë, si shta thot e. Kamaru një, kamaru ka 2 muj. Kujdesu sepse ajo vajzë, ka 2 muj. Atë vajzën se pasengu ajo ndo herdë ma dhë. Ka 2 muj, marë, ka 2 muj që... O, më për e ka të gjerë. Ka 2 muj, hapë telefonë, muj në sanë, ka 2 muj. Dash, e ka deklaru në emision që kam pas 4 vjetë lidhje, pjesë dhe është ndak për një muaj. E kam pas fjume, marë. Po pra 4 vjetë. Po jo të dashën, pas fjume. Ju këtës keni kuptua kërba. Ti ke arru të ashurin e 4 vjetë. Po jo, mërë jo. Kam qeni fjume 4 vjetë. Po pra e ke arru brënda një muaj. Po jo, mërë. Ta marroj me ta marroj. Po jo, mërë dashët, e kam keq kuptua. E fjume ime. Ka mund si të lutem në qësa është e mundur. Je realistë. Ka më dhe i diçka tjetër për ta. Unë personalisht si pup, edhe të gjithë në që jemi këtu, në panel, nuk kemi kur kundra një lidhe dhe një dashuri. Bravo. Bravo. Anë që se jeti. Në shtonë e nuk jam. Se këtë kënë vaj për vete. Unë personalisht do të temë që jam pro një lidhe dhe një qiftit, por brënda në një reality show, unë s'kam besim. Pa më s'keti besim kam unë. Sepse kam pa gjithë ka që është vetë për lojë. Oke, në bërë një akë. Jo, Samedi do t'i thënë që se Samet, që se nuk ashtu, do të hedh. O Valon, a mund të jesh diçka me punë për mua? Jo, po lidhje si jashtë. Po, jo, sinqerisht. E çka nëse veç pak, nëse dolin çift, a kimi kesh apo çta dojnë nëse dolin çift jashtë? Ja, vetë kimi kesh. Pa.
Pa i ke po po apet. Kështo keç, mu bo bash keç. Ani unë i kam pa, unë i kam pa. Ti dole kundra mendimit tim që tash, ne të gjithë ne jemi... Kejt, po ku vete që unë e jam i njejt. Po jo mëse dole ti... Ti mërës për vete me për tjerë. A del kundra një qifti ti a? Qysh? Ti a je kundra një qifti? A ti a je kundra një qifti? Po, nëse o për mos më po po. Pa te si, që një mërë, që një mërë, nuk ka emision që si bje telefoni këti dhenë... Për qa për i themi? Po, po mos e si, nuk. Angelo, mo lidhë që ata që atë për u natë, shka këtë të thonë? E, jo, para se me kryjë të gjithë... Kështë të prisa një qka Angelos? Para se me jopë mendime për një njore, ju lutë me ndëgjoj njore. Së mu i me thonë, prejtë se ti se din qësh jetë ti. Ditska s'kam kuptu të gjithë këto. Gjaja parë, unë kam qenë i fjumë, dhe mas si jam ndarë, mas një vitin gjithë kam kryu një lidhje. Se nuk e kuptu Angelo. Pastar kanë kryu lidhje me këtë gocën që kanë pas jashtë jam da. Me kupton, këtu është më beti. Në më thonë janë dy goca në pytje, dy isha. Jo njo. Jo më, o valutë të si, të maroj. E fjum janë që kanë pas tuna. Jam darma të kam tre vje. Jënë do me të fjumën mandej ke... Kam kryu lidhje, se gjithë me e shkute burë. Edhe atë lidhje në ke përfundu një mujë. E kam përfundu, para dy mujësh. A kuptu? Pa ka kalu 2 muaj se un kam 1 muaj i mbrenë në shtëpi. O vlla, ti thuj du fam dhe kaq do t'i kape mirë. Fam do ti që ti tikon gjithë ditën. Do laba laba këtu. Fam do ti që ti tikon gjithë ditën. Do njihen jashtë, ta janë lidhur. Jo, jo, s'është për mirë. Do marrë. Nuk është të njoft nga jashtë, nuk njihen. E pse publika po e çiti po jashtë? Hajde. Po e çiti se pse ai bën me 2. Sa soi bori publika, ai ka kuptuar. Publiku e pa se ç'a bën. Po zotë. Se si ka bën çka? Publiku e nxorri jashtë se a nuk qanë shatë shifte më publiku. Funkcion e vanë krepat. Okej, një fjallë për fundimtore, sepse minutat e këti emisioni pa afrohen. Florent, për fund? Une valjall menoj që këta nuk e kanë fake. Bra. Se kërkush një femër nuk inë shtrat, dhe me pa kitë familjarët e vetë, mi inë shtrat dikujna, për mos me pas ndjenja. Shumë gabim e kini që jini të folë. O pse ke kaq qinat me Angelo? Pse ke kaq qinat o Angelo? Pse ke kaq qinat? Ke i hyri këtij në shtrat. Ndryshe u kon me enë, ndryshe u kon me Emilian. O Angelo, ke foni fjalë të mia, se kam prit më japësh ti fjalë të mia ti më. Nuk ta jap valla se se bën ti fjalë në. Sa Angelo, jam fundimisht. Unë mendoj që mira ka prit ti ashtu. As nuk e prisë nga ti. Kush ta prit? Pse besesh frizu do të kani themën masi i keni qenë emision edhe me boni... Jo, bre, hej, mas pa e shpro mjë, jo shqytë se shpëjtëzut ka i femen se më hongre. Se shpëjtëzut rasin edhe ju me pas një femen ofrë. Po, po mjejt një femen se rasin... Ju mërë se nuk shpëjtëzut femen ashtë kajtë. Jo, kjo për shpëjtëzut po thonë ato... O dash, që se boni janë gjellë? Do të marrë i ves kur dali mira, shku të mame. Pelutem. Për fam. Nër Aslani je krye analisti, i joni këtu, dhe mënyra se si u shprehet ti tani është shumë e gabuar. E kryti me Valoni. Se ne nuk u... E kryti me Valoni. Por ne diskutua. Pse për shumë? Sepse edhe ti e pjesë e diskutimit. Po mi, pse edhe bisedes. Pse s'ke i zoti Angjëllë me boni femën për vetëm me boni puthje me atë femën? Ose se nuk e. Për shembull, nuk e fik jam rrill. Unë e dua atë femër ta kem rrill. Ata bëjnë, ata bëjnë. Ata kanë brena. Brena, brena ty. Brena Emiliano, ju është sot. Ata bëj për fom. Po. Se femër na kosë dush jashtë. Valan, valan. Me desh të valan. Ose me feka ti u bofshi 100 vjeç. Faleminderit. Qysh tha dhe jashtë me? Na kena hinë në smahon për fom. Po. Se me desh me po femër na kosë jashtë. Pa foma? Samelen! Po jo, për fom me këtë... Nuk e ka përfundu Merant, ashtë se fjallë të fundit që më të japë, du t'a bëjni për mlidhe në fund. A përfundove, Florent? E përfundove, okej. Urna, Erdin? Unë e prapë e thamë, qështë e këmë po, nga mira ka qënë pëlqimi vërtet, nga këj ka qënë loja dhe loja ka më po këtë del jashtë. Bravo! Që tonë kështë e a thonë? Zdo me folë dhe me thonë ti. Se aja kohë... Pëlqimin e mirë, kë rënën e ko. Edhe unë me këte me një, ajo ka një pëlqim të vërtetë, nërsa kë për mua e kaloi. Tu e burë, tu e dratetën o mua, jam të shvërizu famnen. A, kryve më burë, me rënë jemi a, kryve, fulli këtë ashtë kë. Unë kryve një fulli. Unë menoj të kundër të më valon, menoj që kë mund të aketi farë pëlqimi, po ajo e ka komplet loj, edhe vjen mirë për gestin dhe për kurajen që përmerë që do hiki aty brënda dhe mi vendosë nazën. Po i këshill dhe shami dhonë që mos nëzitohet se... Po u vua jo i natës... Po të folë për përvojës edhe kjep ke fjallë mdoja do ta martoj jashtë si dalë do ta po... Po, është të vërtit që ti ke thënë, është të vërtit që ke thënë... Po, më dhonë ke rajtë... Po, kam bashkët... Jo, s'kam rajtë valën... Por? Po, a unë kam dhonë provat për të ashtë një time... I ke dhonë... Kam bashkëtu, kam lonë Amerikën për te, kam nejtë... Por nuk kanë funksionuar... Po, e pranoj, ka artë për fajnë tim, kam boj gabim
për 3-4 herë kam përsërit, diçka që e pengonte, se kam folë në rrjetet sociale me vajzat tjera, kam bërë gabim, por di me thoni gjë që dashnia ime ka qenë shumë e sinqertë, sidomos dhe dashnia e Albionës ndaj meje, ka qenë një femër që më ka dhënë shumë shumë dashni, dhe s'besoj mbas edhe mund mos vi më një femër që më ka dashur shumë, kena kalu peripeci nga më të vështirat me njëri tjetrin, si momente që kena s'kena pas as bukë me hongër, as lek në xhepe, kena njëri tjetrit pranë, por kështu ndodhi. Dhe pa ne i them dhe djalit që kur bosh deklarata për martesë, duhet t'jesh shumë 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 i sigurt, se edhe unë isha i sigurt, po ndodhi. Ndodhi. Po unë s'pa martohu, kjo është më e dështimur, po s'është dështimur. Po. Samet? Unë dështimi suni. Se na të vol kë, Samet? Qetësi. Pupa. Je shumë i pa rregullt. Okej, okay, emisioni këtu do rregull. Bolle kom zor dardhin me menaxhu edhe ty me të menaxhu. Jo, jo, me menaxhem veten. Mu keni bo si Lego, kështu që ngjitet një mas tjetrit. Veç ju heki dy karrika dhe. Qetësi, qetësi. Njerëzit që janë tërë. Tash më fol fola çetar. Çka, çetash nuk isha më fol seriozisht. Po nëse un hy pastaj ke shtëpia dhe i veu nazën. Ço do bash ti jashtë? Çish? Nëse un futem te shtëpia i veu nazën, do bash ti jashtë. Po na shkajte gruaja jam. Okej, futem gjithë. Ta bëj jamë. Si përfundim? Si përfundim? Po çfarë televizori më kam gjetur këtë? Është një lojë. Okej. Do më po i kapet nga mbrapa mirës. Përët qëtë, isha lavi se do bëj punën e priftit. Të lutëm i respektoj në listat të përfundoj mendimin, e ka jo resi ka që betë. Unë e kisha thonë Emilianës nëse vërtet e ki që të mendim, vërtetoj avdjenve dhe ka që së vinë ma shumë. Kësh? Unë i uroj fatë. Falinderit. Ishala plakën i bashkë. Falinderit. Ishala ti qëllë sytë. E shala në këndryshën loja mrena atje da jo, se dëshprosh, e di. Ki më dëshpru, ki më ra për to, po i shala jo. Okay. Qëtë që ju uroj fatë. Palim dhejt. Dash? Sa vje një fjale mirë, po ta thush me shpirt, jo fake. A shumë e thjesht, dhëtë me pos analiza me një romë, ca? Sa pa ja thash? Me një rumë, sa po ja thash? Kur që kërkuj na, nëse i shkon, i shkon, nëse si shkon, si nuk është fundi shkon, botës. Nuk muni me para... Fort mirë e tha djali, e kum posë shumë seriosisht. Kena posë batica, zbatica, kanë posë me si, kanë posë me angër, s'kanë posë me angër. Ka bon gabime, nuk është bashkë, janë dosh me zveti. Pse më se besu që janë dosh me zveti? E një dhe në gjohë, muna me besu që e dënë. Pse du të me kundushtu që se dënë? Që kjo në s'pu me kuptu, pse du të me kundushtu? Kure tha di njëri me gojnë e vetë, e du edhe e du. E, ta e pëdhu një mendim. Ta e pëdhu një mendim. Unë mendoj që në bas të analizave t'juja si ekspert t'a qeni, kësha po është përfaq një natyrë të analizave ashtu që ta tregon koha dhe më tonë një me përvoje dhe kime pas e shka kome gjithë në qatë formë. Kjo është tip shumë romantik, edhe në bas të analizave që i boni Dani, po fletë rëtë dashuris të amon, për tjepë ata analizat. Angelo është te për gjelos, sepse Angelo së mas pak ti konvenon që mira me kryu lidhi aty, sepse sigurisht është vetë i dashunum ta, edhe po pretë, kur dele jo, qashtu kuptova onë. Ti nuk jenë pyqje ti, po kushdo që të jetë me miren, kjo është të pyqja ja me dalë e pa dashrume për aty, sepse po me ndonë që ka shancën e vetë jetësua aty. Dardi e shetë drejtë, se anën drejtë a thotë, pupa në vend se me u marrë me qashtin edhe me analistat më kundështu, ka qef me analistën e analistave me bo debat, edhe me mesafirën me bo debat, dhe tyra jodën me bo debat është me analistat. Mu ndesh me mendimet e tyre. Të lutëm. Së është analista? Jo, së është analista. Ko, me pas një si shumë e me ta. Nuk është qeshti zhurme ma kenoje. Zhurmusin. Nuk është qeshti zhurme fare, sepse ti shikoj tiri vetë pronda për minuta për para, kur në një kohë... I thash djalit botës, kur i thu dikujt për martes, duhet me osiguru shumë mirë. Mu vajzan fjallë dhe nga Darja që kam pasu, më ka thonë, oken, a e di ti që unë me kujtimet, me video që kam në YouTube, mu mase mund mos marri njeri për gnuse, jetën, edhe mu këto gjonat ngelin pishmono, vla, këtë djejnë e fajt, këtë shumë gjonat për sipër, edhe a japë si këshil nga eksperienca ime, më vla, për qara është mrejna unë në këmë të mija, që japë tjetë këtë këshil, për mirë, nuk të kundështoj, sepse ti ke 7 muaj e ka 4 ditë atje. Po, 7 muaj, kam letë 24-7, veç në banjo këna shku tek e tek, a kuptoj, sëri ropi 4-5 vjetë. Nuk të kundështoj këte.
Ja, po fundështon te. Po fundështoj atë. Edhe unë kujtë se, po i kujtës me në mirë se kur të martohesh. Samet? Me pos dashnjore ty ben. Sameti dhe Dardi kanë ma direkt edhe ma, mendoj që analizat ma sinqerta i kanë këta dy. Nuk stojnë arana. Tjertë ma tepër kalkulojnë, sa për shumë. Bili kështu arun. Florenti është pak i heshtun, e mendimin ashtu koncis shkurt, po duesh me qenë ma atraktiv. Florenti është kur ofsha më sovrofsha. Dërsa Hajedini, Hajedini e dim pak ma mirë se gjithë tjerë se që ka ndodhë mena, sepse ka qenë edhe ishë banor. Këtu e falenderojmë shumë butikun Moda City që gjithmonë do të përkujdeset për duken edhe veshët e djemve. Ata që dojnë me u veshët e Moda City, gjindët mentori center në Ferizaj, si dhe në Fush Kosovë, bojnë shiti online me shumic, me pakic. Moda fundit vetëm të Moda City. Unë mendoj që ka që ke personte, ndërsa për të shtunën do të diskutojmë me Hajedinin edhe për temat e tjera. Natën e mirë.